يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jalla, atë e falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Selavatet i ja dërgojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe këtë muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Këtu poshtë jemi duke folur rreth në titullit e kena jetën e varë, por jemi duke folur ende për fëmijët e idhujtarëve, pa besimtarëve, nëse ata vdesin, ku e kanë vendin. Nëse ata vdesin, ku e kanë vendin. Dhe na kanë përmend disa përpara këto fjali, mendime dietarë dhe argumente sene, por jo mos me lodh trurin ato që kanë kalu, që veç nëse ne kush ja përmend, mos më thonë që është diçka s'pas mini kur. Ekzistojnë ato në literaturën islame, kanë mbështetje, si janë për me qitë poshtë, por konkluza në këtë çështje me lejen e Zotit inshallah është aja që tani e përmendmi, se ku e kanë vendin ata. Dhe kjo është mendimi si përmbledhës, i kanë përmbledh argumentet, i kanë tubu argumentet. Se nëse keni vrejt disa mendimet kaluara, aleikum selam, nëse keni vrejt disa mendimet kaluara, ka ndjek një mendim, edhe veç që ka tubu hadithet që flasin që ja forcoj mendimin e tij. Tjetrin në anën e kundërt, i ka mbledh hadithet që ja forcoj mendimin e tij. Edhe kështu me radhë. Ndërsa, ky mendimi që shifet më i saktë, dhe tash e përmendëm se kush e ka thonë, është që i ka përmbledh këtë argumentet. E mas mirë është në fe, me mujt mi mbledh krejt, tani me orë me një konkluzë. E jo me morë për shembull një grup të argumenteve, e milon grupin tjetër të argumenteve. Nishin çështjen e hadithit është me mujt mi bashku argumentet. Tani me orë me një konkluzë. E ky mendim i këtyre dietarëve i kanë bashku. Kanë bëhu hulumtime të gjata, dhe për tyne nifin mas shumëti që kanë full, kanë bëhu hulumtime në qëtë pikë janë këta, që do t'i përmendim. E çka thënë ta më që i bashkun? Këta i bashkotën argumentet dhe thanë, se ne për fëmijët e pabesimtarëve, kur vdek një fëmijë i një jo besimtari, i një mushrik i idhujtari, i themi se në mënyrë të përgjithshme themi, fëmijët e pabesimtarëve janë mëshirën e Zotit. Disa prej tyne mund të jenë xhennet, disa prej tyne mund të jenë në zjarr. E qartë? Pra mesin mëshirën e Allahut Azza wa Jall, disa Allah i qenë xhennet, disa i qenë në zjarr. Dhe kjo është mas shumti që jam mbledh, që e mbledh të mendim fjala e pejgamberit. Fjala e pejgamberit kur than Allahu a'lamu bima kanu amilin. Allahu e din mas mirë se si do të vepranin ata. I bjen, Allah e din mas mirë se si do të vepranin po të ishin gjallë, po të ishin rritur dhe ishin botë të mëdhaj. Por këta mbesin mëshirën e Allahut. E qysh mëshirën e Allahut? Mëshirën e Allahut mbesin, disa për xhennet, disa për zjarr, sepse në ditën e gjykimit do të sprovohen. Allahu i sprovon ditën e gjykimit. Që do ta përmend me një hadith në vazhdim, që Allahu i qenë edhe pejgamber i qenë ditën e gjykimit. E pastaj, ata që e ndjekin, atë pejgamber dhe janë dëgjojnë fjalën e tij, shkojnë në xhennet. E ata që s'e ndjekin, s'janë dëgjojnë fjalën e tij, shkojnë në zjarr. Nga që ky hadith që është bazë e atyre që heshtën këtë çështje, ose pejgamberi çfarë thotë? Allahu e din më së miri se si do të vepranin. Edhe vetë Abu Huraira, ku të ta shenin në vazhdim, e ka komentuar kështu: Allahu e din më së miri se në ditën e gjykimit, cili kam ju përgjigj pejgamberit të tij, e cili s'kam ju përgjigj. Pra Allah e din më së miri. Por nëse vdek në një fëmijë i pabesimtarëve si prena, as në zjarr, as në xhenet. Por çka themi? Ka mundësi disa prej tyre janë në xhenet, disa janë në zjarr. Janë mëshirën e Allahut, por do të sprovohen në ditën kur do të dalmi para Allahut Azza wa Jall. Kjo, kush janë këta dietarë? Këta dietarë janë prej tyre Ebu Hasan
Ebu el-Hasan el-Ash'ariju, një dietar islam, që i ka pas disa etapa të akid besimit të tij. Ka qenë ka pas devijime dhe në fund ka shkruar libra në ato se unë u pendova. Tash ka shkruar më shumë se një libër tani se unë u pendova, jam besimin e pastër të Ehlusunnetit. Qartë? Dhe ky në librin e tij pas pendimit thotë se e ka adresu këtë mendim që po e përmend tash, e ka adresu dhe ka thonë se ky është mendimi i Ehlusunnetit dhe xhamatit. Ai ka thonë kështu. Po ja ka adresu këtë mendim Ehlusunnetit dhe xhamatit. E para. E dyta është Bejhaqiju. Ky imam. Për atyre që ka bën hulumtime të mëdha, janë këtë çështje është Sheikhul Islam Ibn Taymije. Ka thonë këto çka e tham, tjerë jashtë nga bile Sheikhul Islam Ibn Taymije, ka thonë se kjo është transmetu, kjo fjalë që na po e themi, ma shumë se një prej selefit dhe sahabëve dhe tabinëve. Prej sahabëve dhe tabinëve, të hershmeve, thotë Sheikhul Islami. Këtë mendim e ka ndjekë edhe Ibn al-Qaimi. Edhe ky është imam Ibn al-Qaimi. Ka qenë edhe imam veti, edhe fillimisht edhe nxënësi Sheikhul Islamit. Edhe ky ka ndjekë të mendim. Tjetër, e ka ndjekë të mendim edhe Ibn Kathiri, që nifet tefsiri Ibn Kathiri, sigurisht keni ndëgjuar për të. Pastaj prej bashkëhorëve që nifet në hulumtimet e tij, Sheikh Shinqiti. Këta, ndërsa unë për vete kur e kam pa prej bashkëhorëve në hallakat këtë çështje, e kam pa se pjesa dërmuese e bashkëhorëve e ndjekshin këtë mendim. Dhe nga që kjo, ju pse e ndjekin njerëzit? Ju pse? Se në fund fundit në mbështetemi fort njerëz, por në argumentim mbështetemi. Dhe argumentet që i sillin këta, i sillin argumentet e dy polëve, por që ta janë më të fortë se argumentet e dy polëve. Edhe nuk i qetë poshtë argumentet e këtyne që thanë fëmijët e pabesimtarëve janë xhenet, as nuk i qetë poshtë argumentet e këtyre që thonë se fëmijët e pabesimtarëve janë në zjarr. Por nuk i qetë poshtë, asani. E si vjen me konkluzën se disa prej tyre janë xhenet, disa janë në zjarr. Kur kur sprovohen ditën e gjykimit, kur Allahu ja dërgon fëmijëve të pabesimtarëve edhe të grupacion të tjerëve që i përmend tash inshallah, ja përmend se Allahu ja dërgon një pejgamber ditën e gjykimit. Në ndjekshin, në pasofshin, shkojnë në xhenet. Mos e ndjekshin, mos e pasofshin, shkojnë në zjarr. Nga që kjo bashkohen hadithet. Që disa hadithe po të i kanë fëmijët e tyre në zjarr, disa po të i kanë fëmijët e tyre në xhenet. Nga që kjo bashkohen këtu transmetime. Ndërsa Sheikhul Islami kur flet për këtë mendim, mi tubu argumentet për me fol, thot: "Wa hadha ajwadu ma qila fi atfal al-mushrikin wa alayhi yanzilu jami' al-hadith." Kjo është më e mira fjalë. Sheikhul Islami thot: "Kjo është më e mira fjalë që thuhet për fëmijët e pabesimtarëve dhe fëmijët e idhujtarëve. Fjala më e mira është që kjo." Edhe me këto, që shta thët, edhe me këtë mbledhen argumentet krejt. S'lem pësht as një argument se qëtë pësht. Do thonë, që kjo hadith nuk pe marë, s'pe pranoj, a i vërtet dhe i qatë, s'pe marë, s'pe pranoj, për shkak se pun bjen kundërshtim me mendimin tem. E kjo thët, është argumenti, është mendimi ma i mirë në këtë qështje, dhe nuk bjen, dhe nuk e lemon nga as një hadith. Kështu e thët Sheikhul Islam Ibn Taymije. Ndërsa thot gjithashtu was-sawabu. Dhe e sakta tek fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lamu bima kanu amilin. Sa Allahu e din më së miri se si do të vepronin ata, thot Sheikhul Islami, wala me këto thot nën kuptojmë se nëse një fëmijë i një pabesimtari vdes, nuk i thojna me individ kështu. Për shembull, fëmiu i xhunit. Fëmiu i xhunit vdeq edhe ky në xhenet, kështu ju, pas nuk i themi ky në zjarr. E thotë Sheikhul Islami, ky hadith na mëson mos me bë gjykim të veçantë. Mos me bë gjykim të veçantë as për në xhenet e as për në xhenem. Po çka thot? Thot kjo thot është në ditën e gjykimit,
Allah azza wa jall isprovon, i urdhëron, i sjell pejgamber, që ai pejgamberi thot hyni në zjarr. Nëse hyn, ata në fakt hyn xhennet. Që vetë thot pejgamberi do ta shihni në vazhdim. Nëse i bindën, hyn në xhennet, thot shikëzami, nëse nuk i bindën, hyn në zjarr, thot wa hadha huwa alladhi dhakarahu Abu al-Hasan al-Ash'ari min ahli sunnati wal jamaa. Kjo të shikëzami është ajo fjala që u përmend më lart, kur tha Abu al-Hasan al-Ash'ari se kjo është mendimi i ahli sunnetit. Cili mendimi i ahli sunnetit? Kjo se ka pak përsëriti me që po vinë edhe nuk është në temë krejt. Mendimi i ahli sunnetit kjo përmend që sprovohen ndi gjykimit, janë mëshirën e Allahut, disa prej fëmijëve të pabesimtarëve sprovohen krejt. Disa i përgjigjen dhe hyjnë xhennet, disa si përgjigjen dhe hyjnë në zjarr. E Sheikhul Islam thotë, ky hadithi që u mbështet një prej mendimtarëve të ahli sunnetit, kur u mbështetën tonë se Allahu e di më së miri se si do të vepronin, thotë ky veç na mëson për ta'yin të veçantë, një person i veçantë, një fëmijë i veçantë. Sikur e njëjtë është edhe për fëmijët e besimtarëve. Nuk është e rrugës, nuk është e qelluar, nuk bën nëse edhe vdes një fëmijë i një besimtari. Edhe i thujna, vdes ky fëmija i këtij besimtari, pas ka një për shembull Ibrahim, edhe ky fëmija, ky është në xhennet, s'thuhet çështë. Apet. Po gjykojna me të përgjithshmen. E përgjithshmja çka është? Fëmijët e besimtarëve janë në xhennet. Çështë. Ama në veçanten jo për shkak të hadithit të Aishës, që pa ta shpjegu më herët, kur vdes që, nështë ta përmend një apet, po bles për tham, kur vdes një për fëmijëve të ensarëve, kur Aisha tha, mashallah, zëg prej zëgjve xhennetit, lumjaj, zëg prej zëgjve xhennetit. Pejgamberi tha, ndryshe, s'me kemi thonë më Aisha, se Allahu e di më së miri se si do të vepronin ata. Qysh kanë qenë në shpinë, kur kanë qenë në shpinën e babait të tyre, po ose në shpinën e babait tani, ose në shpinën e Ademit, që na ka pas nxjerrë Allahu për shpinën e Ademit. E ky hadith i Aishës, çka na ka mësuar neve? Na ka mësuar që edhe një fëmijë i besimtarit individ. Individ kur është nuk ja caktojnë nëse ky në xhennet. Amo të përgjithshme themi, fëmijët e besimtarëve me ixhmo konsenzus që kena pas përmend janë në xhennet. Është problem tash. Fëmijët e besimtarëve janë në xhennet. Ndërsa individ nuk themi, njashtu edhe për pabesimtarët. Thashë Sheikhul Islami, ky hadithi që u përmend se Allahu e din më së miri se si do të vepronin, na mëson neve se një fëmijë i një pabesimtari, nëse vdes, as nuk i thyen në xhennet, as në xhehenem, por në përgjithshme çka themi, në përgjithshme themi që fëmijët e pabesimtarëve do të sprovohen në ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit do të sprovohen. E ata që din mu përgjigj shkojnë në xhenet, ata që s'din shkojnë në zjarr. Ibn al-Qayyim kur flet për këtë mendim, thot se wa hadha a'dalu al-aqwali wa bihi yajtami'u shaml al-adilla wa tattafiqu al-ahadith fi hadha al-bab. Thot Ibn al-Qayyim ky vet se ky është mendimi më i drejtë, mendimi më i drejtë. Me mendu për fëmijët e pabesimtarëve është kë. Edhe me këto mbledhen të buhen argumentet. Cili qenë ka mendimi më i drejti? Me mendu se fëmijët e pabesimtarëve do të sprovohen. E disa për në xhenet, e disa për në xhehenem, kështu thot edhe Ibn al-Qayyim. E thot, disa të janë në xhenet, sikur që është hadithi i Samuras, e disa në zjarr, sikur është hadithi i Aishës. Për këto hadithe kam folur inshallah ka një. Ndërsa me këto thot këtu tubimin e këtyre haditheve. Hadithi Samaras hadi për bisiblec. Hadithi Samaras kur e po pejgamberin në xhennet i po fëmijë mushrikinëve me fëmijë e muslimanëve rreth Ademit që u sillshin. Në hadithin që na pas përmend, kjo është hadithi Samaras. Pra i po në xhennet. E disa për në zjarr hadithi Aishës. E i cili mbetet, që tha pejgamberi dhe për fëmijët besimtarë kujdes e Aishë. Pra mbetet çështja, që tha ky
i mbledhin hadithet, këto hadithe mbledh fjala e pejgamberit kur tha Allahu a'lamu bima kanu amilina idh khalaqahum, se Allahu e din më së miri se si do të vepronin ata, si do të vepronin fëmijët e pabesimtarëve. Ndërsa pse Allahu e din, thotë Ibn al-Qayyim këtu, nuk do të thotë me ato çka din Allahu mi çon xhennet. Allahu e din për një çështje se ky fëmijë, për shembull, ky fëmijë çka do të banë të ardhmen. Por pse Allahu e din direkt pa e bon veprimin, ti ai nuk qënë në xhenet ose në zjarr. Allahu e din. Por Allahu e din, thotë Ibn al-Qayyim, nuk kuptohet se pse Allahu pe din tashte që në zjarmin e xhehenemit në ka thonë Tariq al-Hijratayn. Gjithashtu edhe Ibn Kathiri kur foli për tubimin e argumenteve thotë وهذا القول يجمع بين الأدلة كلها. Thot Ibn Kathiri në tefsirin e tij, thotë se që kjo mendim, me mendu për fëmijët e pabesimtarëve, i mbledhi argumentet krejt. I mbledhi krejt argumentet, i boni bashk, dhe është mendimi i qelluari, se disa prej tyne do të jenë në zjarr, e disa do të jenë në xhenet. Gjithashtu edhe Shenqiti kur thotë se ولا وجه للجمع بين الأدلة إلا هذا القول. Thot Shenqiti kë nuk mundemi me i mbledh dhe me i tubu dhe me s'me hedh poshtë asnjë prej argumenteve që janë përmend deri që tash, vetëm se me çkët mendim. Që disa prej tyre sprovohen edhe shkojnë në xhenet, e disa prej tyre sprovohen edhe shkojnë në nuk përgjigjen dhe shkojnë në zjarr. Argumentet e tyre prej tyre është kur tha pejgamberi alayhis salam Allahu a'lamu bima kanu amilin. Allahu e din më së miri se si do të vepronin fëmijët e pabesimtarëve. Kur e zbërthej Ibn al-Qayyim këtë hadith, kur e zbërthej tha se ky argument nuk na prej neve për çështje anë xhenet anë xhehenem, por ky argument neve na mëson se Allahu Azza wa Jall do t'i sprovon dhe e din se atë kur të sprovohen ata, kur sprovohen ditën e gjykimit, e din se disa prej tyre kanë mu përgjigj pozitiv edhe do të shkojnë në xhenet. Disa prej tyre do të përgjigjen negativ edhe shkojnë në zjarr. Këtë tha e din. Ky hadith Ibn al-Qayyim është ky. Edhe tha e din që ai njeri tashti, ai fëmijë, e din Allahu që edhe nëse kishte me jetu, kishte me jetu si njeri i mirë. Nëse kishte qenë i mirë. Por e din nëse kishte me qenë njeri i keq, kishte me Allah e din se edhe po të jeton prap ka me mbet njeri i keq. Kjo kuptimi i hadithit që nxjerr Ibn al-Qayyim, që tha Allahu e din më së miri se si do të vepronin ata, e din që po të jetojnë në dunjë, e din Allahu kanë më kon të mirë të këqij, edhe e din Allahu në ditën e gjykimit kush ka më përgjigj pozitiv dhe kush negativ. Kështu përmend Ibn al-Qayyim. Hajde po përmend një hadith tjetër. Një hadith tjetër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që vjen për Aswad ibn Sari'a radiyallahu anhu, se tha ka thon pejgamberi arbatun yahtajuna yawm al-qiyamah. Kur dalim para Allahut, katër kategori njerëzish arsyetuan tek Zoti. Duhen më arsyetu se xheneti ato xhehenami të merr, edhe janë katër kategori njerëzish që këshyrin më mbrojt para Zotit, tha pejgamberi. E kush janë ata? Tha rajulun asam, një njeri që s'nin sen s'ka njaj, kur? Po nashta edhe prej mos më ndëgjimin s'din as me fol. Ky i pari tha që s'ka ndëgju kur, arsyetuhet para Zotit. Del, ankohet. Wa rajulun ahmaq, edhe del një njeri ditën e gjykimit që është, edhe na e përdormi shprehjen ahmak. Njeri hiç i ditur, i pa ditur krejt, i çmendur, budall. Del edhe ai. Tjetër, wa rajulun harim, edhe një njeri plak i thellë. Wa rajulun mata fil fitra. Edhe i katërti, një njeri që vdes në një kohë kur s'ka qenë pejgamber në kohën e tij. Ka pas një kohë periudhë kohore ku nuk ka pas pejgamber. Për shembull, prej Isës alayhis salam deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë sa vite? Kanë qenë 600 vite. E ka një periudhë mes tyre që s'ka arrit as në lajm si ka ardhur. Ose në njëri ka jetu me një xhungull krejt që
S'ka ni për feja, s'ka ni për Zotës. Edhe ky ankohet ditën kur del para Zotit. Çka thonë? Tha pejgamberi fa amal asam fa yaqul ya rabbi laqad jaa al-islamu wa ma asma'u shay'a. Ky që s'ka ni sen, thotë Zot, unë tash u kthjella, jam ndi gjykimit. Por kur ka pasur dhe Islami, unë sen nuk nisha. Ata diçka lëviz që i thëshin buzë, thëshin diçka, sen s'kum ni. Arsyeto më Zot. Para. I dytë thot el-ahmaq thot Rabbi laqad jaa al-islamu was-sibyan yahdhifunani bil-ba'ri. Ky i çmenduri. A di çfarë thot? O Zot, arsyetom. Bam zgjedhje se unë kur isha në dunjë, kur erdhi Islami, unë kam qenë njëri i çmendur. Edhe aq i çmendur sa që fëmijët u ngjujshin me bojga. Të lopëve. Ngjujshin çaq jam koni i çmendurën. Arsyetom se s'kum di çka është ky Islam, sa ata edhe fëmia kanë lut me mua, nuk kanë gjujt me guralece me bojga. I dyti. I treti thot wa amal harim e muayi ploki i thellë fort. Thot Rabbi laqad jaa al-islamu wa ma aqilu. Thot ndërsa o Zot, ky ploki i thellë, ka qenë plak i thellë kur ka ni për Islamin, deri në pleshnin e thellë, s'ka orë. Pleshnin e thellë prej pleshni së rond, a i s'ka mojt men sen. Edhe ka, sigurisht që këni poksi, kur e rrugë disa njerë, pleshnia shumë e thellë, a i s'mon men sen që të i hinë që këne i del. A i thëtë të Zot, une kur ka pasor dhe Islami, ta shuk tjela se di gjykimi, vetëm se kur pator dhe Islami, unë jam komplak sen, që këne i hike, që fjolla që këne i dirke, sen s'me shavesh, arsye të më Zot. Allah Azza wa Jall ndërsa vjen ai fa amma lidhi mati fi fatra fa yaqul rabbi ma atani laka rasul. E ai që ka vdek në çat kohën periudhën kur s'ka pas hiç pejgamber, as lajmet pejgamberve. I thotë Zot, unë tash e mora vesh që shenë Islamit. Se mu nuk më ka arrit nai rasul, nai i dërguar i Zotit. As nuk më ka arrit nai kush lajmin e tij. Edhe çka ndodh? Për këta u arsyetun. Allahu veç me dijen e ti, pse ai e din si dënon. Por çfarë bën? Në këtë hadith tha pejgamberi, Allahu ja merr besatimin. I thot, ma jep një besën pra, që nëse unë ju dërgoj juve pejgamber, ose ju urdhëroj për një diçka, keni me më dëgju. I thot, këtyre katër kategorive. Ata thujnë besën ta dhujna, o Zot që ti, se në ata shpeshojmë i xhenetin e xhenemin. Besën të adhona që këna me të ndëgju. Allahu Azza wa Jall të këtë hadith për mësëm, i ja dërgën një pejgamber. E ai pejgamberi adi që ka i thët, hynin zjarë. E disa prej ty në thënë, edhe kanë pos zjarëmin. Gjendje është ma kritike në atë moment. I thët hynin zjarë. Thët pejgamberi, e vallah, thët pashatën ndorën të të në shpitim. Po t'ju bindëshin ati pejgamberi, me hynë zjarë, ata do të hishin në freskinë e gjennetit. Në gjennet do të hishin. E disa, që lidhet me hadithin se Allahu e di mas mite se si kishin me vepru ata, ato disa thonë, o Zot, po ku me hinë zjarë, na pe që ti zjarë me t'jem të ututë, po të arsjetohemi ty. Allahu i thët, po jo thët që tasht, su bind duke edhe e po. Edhe pejgamberi direkt di gjykimit ta pruna, si u binde, kështu që edhe në dënjo dhe majtë, e disa i binden, ata që i binden, shkojnë xhenet. Edhe mendojnë që po hinë zjarë, se që po përna thët pejgamberi Zotit, hynë xhenet, ata që se binden hynë në zjarë. Kjo është argumentet dhe këtë hadith kam prunë shumë, për të një Imam Ahmedi, Bezari, Bejhaqiju, edhe ka bot vërtet Ibn al-Qayyimi, edhe i Shbile ka bot vërtet Subke, edhe në fund Sheikh Albani, e kam bot të vërtet hadithi në shumë vende. Por konkluza, Sheikh Albani ka thonë hadithi është autentik i vërtet. Këto që e thashë. Dhe këto kanë marrë si argument se përderisa atyne si pas ka arrit kur gjon për Islamit, po arsyetoj ka dhe pusprovoj ka. Një ashtu edhe fëmia i pabesimtarit kur është i vogël, vdes që ashtu, ati si ka orë kur gjë lajmë, sprovohet kur del para Allahut, lusmi Allah të na fort të mshiran, lusmi Allah në zëgjën gjenet me pejgamberet në të kënë, walhamdulillahi rabbil alamin.